Vetëm pak ditë si donator pranë klubit futbolli Vllaznia dhe biznesmeni Alban Xhaferi e ka të qartë atë se çfarë duhet bëjë për të ndryshuar situatën te ky klub. Përmes një lidhje të drejtë për drejtë me emisionin Sport Arena në televizionin Rezafa, ai pikë së pari ka thënë se e rëndësishme është që të shpëtohet sezoni aktual dhe pasi të ndodh kjo, atëherë do të bëhen planet për sezonin e ardhshëm, ku padyshim që objektivat do të jenë krejt të tjera. E rëndësishme në këto momente është ta përfundojmë. Pikërisht, kjo është e rëndësishme. Dhe absolutisht si unë jam optimist si Vllaznia do ta kalojë këtë fazë dhe ne direkt do të hedhemi në riorganizimin për objektivat për sezonin e ardhshëm. Për këtë gjë ne kemi krijuar një grup pune normalisht bashkë me bashkinë dhe do të jetë ai grup pune që do vendosin për çdo strategji të ardhshme që do implementohet në Vllaznia. Marrveshja i ka gjitha modalitetet për këtë gjë dhe gjithmonë pjesë e marrveshjes janë ne do hedhim mbi shumën që bashkia do kalojnë në buxhetin. Por paraprakisht, siç e thash më përpara, do diskutohet për planet dhe për objektivat për sezonin e ardhshëm. Ne si sponsor në këtë rast do hallim 1% mbi buxhetin e bashkisë për të plotësuar dhe për të arritur ato objektiva. Por normalisht nuk është vetëm çështje fillestore e buxhetit po quajmë, sepse në projektin tonë unë do mundohëm me të gjitha do të diskutoj dhe me të gjitha nivellet që të zhvillojmë edhe pjesën e marketingut. Do të ketë edhe një reorganizim të pjesa akademisë në procesin gjithmonë të një vlerësuesit të talentave dhe mundësisë të tyre të përfshihen në ekipin e varë, apo të kontratat të reja përfshihje me ekipet e tjera. Do rritet buxheti dhe do rritet objektiva dhe paralelisht do ecet njërën më të mirë që të arrim aty ku dole. Në këtë emision, i është kushtuar një vëmendje madhe suksesit të rallës të ekipit të Vllaznisë në futboll për femra, që u shpall kampion për herë të 7 rallëzi. Në studio kanë qenë të ftuar për të folur për këtë sukses presidenti i ekipit, Lazë Matia dhe portieria Ardiola Raximi. Në Sport Arena, mbrëmjen e së hënës, është folur edhe për ekipin e ciklizmit të Vllaznisë, që ka dominuar në garën e parë këtë vit, dhe për këtë sukses kanë folur ciklistët Bruno Kola dhe Besmia Banushi, të cilët kanë premtuar se dominimi i këtij ekipi do të vijojë edhe në garat e ardhshme.